Në takimin e radhës e misioni investigativ alarm hodhin dritbi të tjera fakte dhe dëshmi në lidhje me shkrirje të bërë gjatë ushtrimit të detyrës si rektor në Universitetin e Vlorës nga ana e profesorit Tanu Shaska. Në bazë tanimit 52 të ligjit për arsimin e lartë të Republikës së Shqipërisë, autoritetet drejtuese të institucionit të arsimit të lartë nuk kanë të drejtë për një vit sabatik gjatë kohës së ushtrimit të mandatit, si drejtues qofshin të zgjedhur apo të emëruar. Ndërkohë që rektori Shaska e ka shkelur plotësisht këtë ligj. Shumë pedagog kanë denoncuar heqjen e pamotivuar të tyre nga Universiteti i Vlorës me email nga ana e zotit Shaska. Gjithashtu ata kanë evidentuar se një garësi që Shaska sot në drejtimin e këtij institucioni të lartë arsimor dhe futjen e matematikës si lëndë të gjitha degët e universitetit, përfshirë këtu edhe ato shoqërore. Sipas tyre, qëllimi i implementimit të kësaj lëndë bllokuese për student dhe konkretisht metodave amerikane ishte ai i përfitimit të ardhurave nga shitje e librave të përkthyer nga vetë rektori.